për ta dhe çfarë akuzash rëndojnë mbi ta? Mbrëma Erla, në fakt ka qenë një seancë me dyert të mbyllura, megjithatë ka prodhuar jo pak lajme, ndoshta edhe çudi për pjesën më të madhe të gazetarëve dhe opinionit publik për sjelljen e dy prej mjekëve të përfshirë në këtë dosje. Kam fjalën këtu për mjekun onkolog Edmond Gashi, por dhe mjekën gjithashtu Alketa Ymeri apo Alketa Pere, lidhur me mlefin që ata kishin ndaj mënyrës se si ata pretendojnë se ka trajtuar çështjen media. Mjekët dhe pjesa tjetër administrative e spitalit onkologjik akuzohen vetëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës, e cila në pamjet parë me atë çfarë përmban dosja hetimore, në fakt bën përshtypje që kemi vetëm këtë akuzë, po si ashiqare po themi ka prova dhe flitet edhe për veprën penale të korrupsionit, po me sa duket kjo është një çështje e cila do trajtohet në një moment dytë nga ana e prokurorisë, sepse ka dhe persona të tjerë të cilët janë ekspozuar, por që nuk janë përfshirë deri në këtë moment në dosjen hetimore. Ditën e sotme u lan fuqi ato masa që ishin marrë më herët nga gjykata e Tiranës, pra për vijimin e masave arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje për katër mjekët dhe antarët e tjerë të stafit të QSOT-s, të cilët kanë rezultuar në këtë dosje bashkë me farmacistin, por dhe Halil Gashin, babain e mjekut Edmond Gashi, i cili rezulton administrator i klinikës Magis në zonën e Yzberisit apo Asirit në kryeqytet, ku pacientët qoheshin në këtë klinik pasi i thuaj se në spitalin onkologjik nuk do të merrin në shërbim për shkak të radhëve të gjata, për shkak të mungesës së ilaçeve e tjerë me radhë, dhe ka ende kallëzime sipas informacioneve që kam pa? Në këto momente që flasim, pra pas bërjes publike të gjithë, pra ka kallëzime të reja po thua nga qytetar, ka kallëzime të tjera që qytetar të cilët që janë drejtuar pranë sektorit të krimit ekonomik polici, por dhe direkt në prokurori, që kanë kallëzuar pikërisht për mënyrën se si kanë rënë pre e kësaj skeme zhvatje dëtoja, sepse ka dyshime fakt që qytetarët janë friksuar, edhe pse nuk ka patur, po themi, një diagnozë qartë nëse realisht kanë patur nevoj për mjekim, për egzaminime ashtë detajuare që kanë kushtuar edhe qindra, ndoshta dhe mira euro. Flitet aty për familje të cilët vinë nga qytetet tjera të vendit, ndoshta dhe qytete të largëta, të cilët pikërisht janë shantazhuar, pra nëpërmjet edhe këtij koordinatori, sepse është shpikur dhe ky rol, po themi, tashmë pranë spitaleve QSOT-s, të personave, po të koordinatorëve, të cilët bëjnë edhe në këtë rast paktën, rasti i shtetasit të evidentuar, i cili ka bërë dhe rolin e sekserit, të zhurmuar edhe me veprime të tjera procedurale, me mbajtjen vëzhgim ky shtetas, i cili edhe pas kësaj dosje rezulton që me rushfet paktën thuhet në dosjen hetimore të prokurorit Bledar Valikaj, që merr zarfe jashtë mjediseve pra të spitalit nga familjarë të pacientëve që paraqiten për të marrë shërbim. Okej, Eni, tani ti më le të kuptohet që kjo çështje hetimet do të vijojnë për këtë dosje, mund dalin përgjegjës të tjerë, pra nuk është e mbyllur komplet kjo histori, kjo çështje nga ana e prokurorisë? Do vijojnë hetimet? Po patjetër që hetimet vijojnë. Besoj që dyshimet janë, por edhe ajo çfarë duket paktën më aq sa ka dosje aktualisht, që hetimet mund shtrihen edhe më lart, sepse është e pamundur që ta mbyllin, po themi, këtë skandal, mega skandal do thoja, jo sepse ne nuk e kemi ditur çfarë ndodh tek onkologjiku, sepse nuk kanë munguar kronika televizive, nuk kanë munguar alarmet e emisioneve investigative, nuk na pas kanë munguar as raportet e kontrollit të lartë të shtetit, por me këtë fundit në fakt unë personalisht besoj që nuk e kanë kryer detyrën siç duhet, sepse kanë parë edhe një reagim sot të kreut të KLSH-s, i cili thotë që kjo çështje duhet hetohet nga prokuroria. Nga SPAK, po zotëri, mund të hetohet dhe me shumë gjasa do të shkohet deri atje, sepse ka qenë fillimisht në SPAK çështja. Por ama dhe kontrolli i lartë i shtetit nuk mund të mjaftohet vetëm me disa rekomandime që shikoni rregullojnë ju këto probleme, por ka detyrimin ligjor që të depozitojë dhe kallëzim penal kur shikon që shkeljet e problematikat shkojnë për te shkeljeve administrative që kemi përgjegjësi penale. Pse nuk është bërë një kallëzim penal apo referimi kësaj çështje në prokurori nga ana e inspektorëve të kontrollit të lartë shtetit që kanë kryer auditin këtu e dy vite më parë? Pra dhe KLSH ti thua nuk e ka bërë detyrën e vet deri në fund, duke thjesht duke bërë disa rekomandime, jo duke bërë një kallëzim penal. Okej, një referim, dakord. Pastaj dalim tek përgjegjësia që shkoi më lart, sepse ndoshta ministri aktuale nuk ka ndoshta asnjë fajsë, sepse ka vetëm pak kohë në
në detyrë. Ndoshta dhe drejtoresha aktuale që SUT-s nuk ka. Do ta diskutojmë. Ka edhe pak kohë, pak kohë detyrë. Se kujt është përgjegjësia, vetëm e mjekëve apo e tërë sistemit? Ama. Po. Ama zyrtarët e lartë të kohës, të cilët pas kanë patur këtë raport të kontrollit të lartë të shtetit, pas kanë patur disa rekomandime, nuk e kanë vënë ujin fare në zjarr. Unë nuk do të hy se nuk e kanë vënë ujin në zjarr. Janë dhe këta pjesë e zhvatjes, e marrjes parave, sepse bëhet fjalë për qindra mijëra euro që gjenerohen në këtë lloj mënyrë, dhe duhet kemi parasysh që këtu pastaj po të hyjmë një analizë të pasojave që ka sjell ky skandal, nuk do doja këtu që të bëj për apo të jap deklarata për populizëm, po ama po të merret praktika aty. Po? Jo të gjithë qytetarët kanë patur mundësi të shkojnë tek privati të paguajnë 3000 euro ku diun me radhë. Ka patur edhe nga të qytetarë që nuk e kanë marrë kurrë shërbimin. Dhe ndoshta kanë ndruar jetë disa persona pikërisht nga kjo mungesë shërbimit. Skem e zhvatjes. Dhe patjetër këtu, duke marrë parasysh pasojat që mund të kenë sjell ky veprim, mund shkohet edhe shumë më lart me akuzat që duhet ngrihen ndaj mjekëve dhe patjetër dhe të gjendet gjithë përgjegjësia dhe linja drejtuese të zbërthehet zinxhiri i përgjegjësive. E kuptova. Për të ndalur këtë lloj, nuk e di çfarë fjalë të them. Domethënë edhe këto memet nga protesta e djeshme apo reagimi qytetar i cili do të ishte edhe më i madh, besoj unë, nuk është i mjaftueshëm reagimi që kemi dhe nisur nga numri i protestuesve ditën e djeshme, janë të justifikueshme duke parë se me çfarë lloj niveli kulturor, profesional apo plotësues kanë mjekët, që jo vetëm që nuk janë human, edhe jo që nuk kanë zbatuar betimin e Hipokratit që keni ju pas, por janë treguar hipokrit. Mirë, se kjo kërkon një analizë më të gjerë. Tani janë mjekët vetëm fajtor apo janë dhe viktima në këtë rast të gjithë sistemit? Një pyetje të fundit, po shumë shkurt, meqense ti e ke lexuar dosjen të plot. Si gazetar, edhe si njerëz, çfarë ka bërë, çfarë ka qenë pjesa më tronditëse aty, le të themi, se kemi parë shumë pasazhe nëpër media që mbase po t'i shkëpusim ato komunikimet edhe dalin jashtë kontekstit edhe të gjithë janë marrë me to, po ti vetë që e ke lexuar të gjithë dosjen, 83 faqe dosje, çfarë të ka bërë më shumë përshtypje, një detaj? Shiko, ajo në fakt është vetëm përmbledhja e kërkesës për masë pa në gjykatë, sepse dosja është, po të marrim fashikullin e timor, është akoma dhe më i madh, ka dhe raportet tjera, vëzhgimi, transkriptimet, aparatet telefonik, pra, çështja është që bisedat aty flitet, domethënë, jo që nuk ekziston humanizmi, ose kur flitet për operacione, sikur do operonin gjë në gjallë, jo njerëz. Pra, të bësh kalkulime se sa para do përfitosh ti nga këto operacione që ndoshta nuk kishte dhe i gatshëm apo nuk kishte kushtet mjekja apo mjeku për t'i kryer sepse kishte atë lloj ngarkese, pra të bësh llogari se sa rryshfet do marrësh për t'ikur për të bërë pushimet në Maldive apo në Tajland e ku di unë me radhë, kjo nuk është e paperceptueshme në gjykimin tim. Dhe më pas, fakti se si mjekët kanë qenë të aftë dhe ndoshta dhe me vedije, duke lënë aparaturën e burimit të kobaltit, pra që bëhet për trajtimin e radioterapisë për pacientët. E se do ndalemi këtu ta shpjegojmë pak se çfarë është kjo aparaturë. Ata e kanë lënë me vedije në gjendje për të amortizuar, megjithse KLSH ka konstatuar, lutem ta mbaroj, megjithse ka konstatuar që ishte krijuar hapësira ku duhej vendose dhe kjo pajisje mund të shërbente pacienteve, ata e kanë lënë me vedije atje, duke ditur ka diçka këtu që jeta e tyre. Dakor, rrezikohet jeta e tyre, është e vërtet, po ka diçka se pajisjen e kobaltit po e shkurtoi un duke ju referuar në mënyrë të shkurtuar, nuk e kanë bler mjekët, nuk e kanë kërkuar mjekët, atë e blejnë institucionet dhe ata e kanë përgjegjësinë ta vendosin në një vend të sigurt që rrezatimi do të çliron më pas, mos i shkaktoj dëm dhe mjekëve. Pra këtu mos të bëjmë përgjegjës mjekët, këtu përgjegjësia normalisht i bie që shkon më lart, se kanë kërkuar ata, se kanë bler ata. Jan paratë shpenzuara për një aparaturë që nuk ka funksionuar. Jo, po ka edhe anën tjetër. Shumë e thjeshtë ja kërkojnë përgjegjësinë vetëm mjekëve. Këtu e kam çështjen, duhet përgjegjësia gjykojë duhet të shkojë më lart. Pse nuk bën një shkresë mjekët për titullarët e institucionit? Ore, pse nuk vjet në punë kjo pajisje? Ore, pra nuk e kam bërë, ti thua që nuk ka patur nga ana e mjekëve ndonjë denoncim? Jo, nuk ka patur. Pra ti thua u ka interesuar që ajo të mos funksiononte në mënyrë që të shkonin më pas tek privati për ta bërë? Patjetër. Okay. Në interes të tyre ata kanë marrë riskun që të pranojnë rrezatim atje që i rrezikon jetën vetëm sepse kanë patur një perde për të fituar sa më shumë para në kurriz të
qytetarëve. Okay, dhe ne nuk duhet bëjmë këtu, sepse kush ka patur eksperienca në spitalet e vendit e di shumë mirë se çfarë gjendje janë sot spitalet. Patjetër që ka dhe mjek të ndershëm, ka dhe mjek human, pa diskutim, ka dhe mjek që zbat. Nuk që, i fusim dot të gjithë në një thes. Por ka dhe mjek gjobëvënës dhe nuk janë të pak, janë të shumë. Ndoshta kjo pastaj kërkon një analizë tjetër, pse detyrohen ata që të kërkojnë rishfet. Kjo është çështje tjetër. Por, bashk jemi këtu në këtë raport, edhe qytetari dhe mjeku, po edhe i gjithë sistemi. Kjo çështje nuk është utopi për të mos u zgjatur, që ndoshta do të rikthehet në prokurorinë e posaçme, sepse ka elemente verbës korrupsioni. Pra mund ta marrë SPAK këtë dosje. Okej. Për mbush edhe kushtin mbi vlerën mbi cilën SPAK merr çështje sa i takon korrupsionit, pra ekuivalenti i 500 dollarëve apo eurove, kështu që mund të shkojë në SPAK dhe ndoshta do kemi edhe zyrtar të tjerë, ndoshta nivele të larta që do gjenden në përgjithësi. Faleminderit, falenderoj shumë. Po ju prezantoj më një herë me panelin e të ftuarve. Në studio kam zotin Agron Sheaj, deputet i parlamentit. Mirëmbrëma zoti Sheaj. Mirë se erdhe. Bart Spahia, mjek, ish zëvendës ministër i shëndetësisë. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Nau, Ylli Manjani, jurist, Mirela Milori, Euronews Albania, kolegja ime Arjan Çani, gazetar. Mbrëma. Në Skype gjatë emisionit do të kemi dhe zotin Adrian Fandi, mjek në Angli për të kuptuar çfarë ndodhe dhe edhe andej në të tilla raste. Atëherë, dua ta nis me Manjanin që ta mbyll këtë